Rejnjësi? Po. Ja. Ka qysh parë që ka marrë me fëmijë të vogël nga Durrësi dhe nuk më regjistron fëmin. Kjo është zonja që punon në bashkinë e Rejnjësi? Po. Ja. O dhe dhënuse më thot që dil për jashtë, ku ndërkohë ka marrë nga Durrësi me fëmijë të vogël, një javë të lindur, dhe më thot mua që dil ti. Pa regjistruar fëmin, thot që nuk ka sistem, kur sistemi është i pranishëm, po, fillim më thot që nuk e bëj dot tun, nuk e regjistroj dot tun, nuk e kam unë për detyrë, e ka Durrës tek ne ane, tash i do me ja hik. Hik po deshe. Vazhdo. Jo. Vazhdo. Vazhdo. Urdhëro. Jo, dil ti se jam unë në zyra ime këtu, dakor? Shka? Vazhdo. Tash ti më bën. Vazhdo, jo. Vazhdo. Vazhdo. Jo, dera nuk e mbyll. Vazhdo. Jo, vazhdo. Vazhdo se kjo do publikohet, vazhdo. Po. Ja, urdhëro, kjo është punojse e bashkisë të Rejnjësit. Po. Kjo këtu. Ja. Çeta deri mbas dera. Jemi akoma në pritje. Unë nuk largohem pa për regjistrimin. Edhe unë nuk kam qa bëj, kam marrë me fëmijë të vogël një javë, të sapo lindur në Rejnjës tashti. Ti më thua nuk punon sistemi, herën e parë më thuaj që nuk e bëj unë, tashi më thuaj që nuk bë sistemi, një rrugë kjo është, jo të dyja. Lutem shumë. Ja, e shohim. Unë këtë vitin dhe e publikoj, të jesh e qartë. Publikoj. Unë këtu do rrikon për vikom dhe e shohim. Zonja Higën, lëvizën, si pas qefit në orarë të punës. Orari është 8 me 4.